Një dit pasi ligjvënësit britanik vendosën të mos shkëputen nga bashkimi Europian pa marveshi, tashmë umbetet i kërkojnë Unionit një zgjatje të afatit të Brexit. Deputetët britanik sot do të votojnë pikërisht për shtyrjen e afatit për tej datës 29 mars, dhe nëse edhe bashkimi Europian pajtohet, atëherë Mbretëria e Bashkuar nuk do të largohet nga bloku Europian në afatin e përcaktuar në fund të muajt. Çështja kryesore e diskutimit mbetet kufiri me Irlandën dhe ndikimi që ai mund të ketë në ekonominë e vendit. Nëse kërkesa për zgjatje afati votohet të njëjtën, ajo do të ketë nevojë për miratimin nga vendet e tjera anëtare të bashkimit Europian. Zyrtarët në Bruxelles kanë përsëritur se do të ketë nevojë për një arsyetim të duhur për të pajtuar për shtyrjen e afatit përfundimtar. Në një kohë kur Bashkimi Evropian përgatitet për zgjedhjet parlamentare, ende mbetet e paqartë nëse britanikët do të votojnë apo jo mbi shtyrjen e marrëveshjes.